Kryegjyshata Botërore Bektashinve ka përuruar Odeonin e Ri në Tiranë. Ceremonia e mbajtur me këtë rast bëri bashkë krerët më të lartë të shtetit, politikës, diplomacisë dhe përfaqësues të jetës social-kulturore si dhe me mira besimtar. Kryegjyshi Botëror Haxhi Babajt Bon Brahimaj në fjalën e tij u ndal në mënyrë të veçantë tek roli i bektashizmit në të mirën e kombit shqiptar, ndërsa dha mesazhe paqeje duke kërkuar distancim të dhunës nga feja. Paqe me miliona shtëpi të Zotit të botë. Faltore jonë do të ngrej ura komunikimi dhe dialogu me të mirë të vazhdis fetare, duke u larguar dhe kaj prej shdo loj verberie të islamit politik apo tendenca të aksioneve terroriste. Ndërsa Kryeministri Edi Rama me një fjalim të mbushur plot simbolika, tha se ndërtimi i këtij odeoni është një detyrim patriotik për ballë bektashizmit dhe për mbushja ëndrës së babare Shand Bardhit. Në rimëkëmin e këtij ansambli dhe në ngritjen e kësaj faltore, ne kemi qënë jo arkitekt, as administrator, po bashkuthtarët për ullur që kemi kontribuar të gjithë bashku për të përmbushur një amanet që babare shati e përcoli për mes jetës ti dhe tek ne. Si përmbushje një kërkese 58 vjeçare, Odeoni i Ri është një qendër multifunksionale e cila u krijon bektashinve të gjitha kushtet për kryerjen e ritualeve fetare.